Jemi rikthyer në studio, me mua tashmë është bashkuar gazetare Vizion Plus Gerta Banushi, do diskutojmë për situatën në Kosovë, por jo vetëm, edhe për sa i përket lirimit të masave në Europë, por edhe në vende të tjera. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Gerta, shumë kënaqësi që je këtë mëngjes me mua në 7:05. Mirë, edhe ditën e djeshme kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se do të drejtohet gjykatës kushtetuese në fakt çfarë po ndodh në skenën politike në Kosovë në këto ditë ku vëmendja është e përqendruar te Covid-19. Politika në Kosovë është në një krizë të thellë, mund të thuhet që në kuadër të pandemisë së koronavirusit është në pikën e saj më të ulët në politikën e saj të brendshme, pasi kemi këndvështrime të ndryshme të kushtetutës, kemi këndvështrime të ndryshme se si duhet të menaxhohet ekzekutivi, qeveria e Kosovës në ditët në vijim. Nga një ran kemi kryeministrin në detyrë Albin Kurti dhe lëvizjen vetëvendosje e cila pret të vazhdojë detyrën e saj, duke që kjo qeveri në detyrë deri në përfundimin apo përmirësimin e situatës së pandemisë, edhe më pas vendi të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme, ndërkohë që është e vetmja parti që ka këtë qëndrim dhe ndërkohë të gjitha partitë e tjera, qoftë partneri koalicionit Isa Mustafa, qoftë partitë e tjera të cilat janë të gjitha të tjera që janë në opozitë, dëshirojnë që të formohet një qeveri e re, jo të e kryesuar nga Albin Kurti, dhe është për herë të parë në Kosovë, partitë opozitare nuk kërkojnë zgjedhje të reja, por kërkojnë formimin e një qeverie tjetër, të drejtuar nga dikush tjetër, pa shpërbërjen e parlamentit dhe pa shkuar në zgjedhje të jashtëzakonshme për shkak të pandemisë. Kjo vetëm deri në momentin që do të kalohet situata e pandemisë? Dhe më pas mund të shkojë në zgjedhje, apo kjo do të jetë një qeveri e cila do të jetë me mandat të plot deri në zgjedhjet e ardhshme? Pikërisht kërkohet që kjo të jetë një qeveri me një mandat të plotë dhe me funksione të plota, por për herë të parë në Kosovë, nëse kjo do të ndodhë, do të kemi një qeveri me funksione të plota, pa shpërbërje të kuvendit. Pra, me këtë parlament që kemi, pa shkuar në zgjedhje dhe me një qeveri të formuar sipas asaj që kërkoi dje presidenti Hashim Thaçi pasi u konsultua me partitë politike në vend, një qeveri të plot, por një qeveri e cila do të kryesohet nga ajo parti e cila do të arrijë të formojë shumicën. Dhe sipas një kalkulimi që bën kreu i qeverisë, duke patur parasysh të gjithë ata që ishin pro formimit të kësaj qeverie në mbledhjen që bëri me liderët e partive politike, sipas një kalkulimi të thjeshtë, 91 deputet të kuvendit do të ishin pro kësaj qeverie të re, e cila do të formohet nëpërmjet kandidatëve që do të emrat që do të japi në këtë rast Lidhja Demokratike e Kosovës, si parti e dytë, pasi për kreun e shtetit u ezaurua koha e Albin Kurtit për të caktuar një kandidat. Dje kreu i shtetit i dërgoi Albin Kurtit letrën e 5, por me sa duket e fundit nga ana e kreut të shtetit, ku i kërkonte caktimin e një kandidati për kryeministër, duke i thënë që koha e tij tashmë ka përfunduar. Në fakt, në Kushtetutën e Kosovës nuk përcaktohet një afat kohor se sa duhet të jetë harku kohor ku partia e parë e cila ka dalë fituese nga zgjedhjet duhet të japi emrin e një kandidati të ri për të qeverisur qeverinë e Kosovës pas një qeverie në detyrë, siç është Albin Kurti. Është një kohë e papërcaktuar për të cilën Albin Kurti dhe për detaje të tjera, të cilat lëvizja vetëvendosje i quhen antikushtetuese, ka vendosur të i drejtohet gjykatës kushtetuese. Është kushtetuesja e vetmja shpresë apo e vetmja pikë që i ka ngelur tashmë vetëvendosjes, që duket se është e vetme përballë një bloku? Është e vetmja rrugë, pasi lëvizja vetëvendosje është e vetme në këtë rrugë që ka ndërmarrë, duke kërkuar zgjedhje të jashtëzakonshme pas përfundimit të pandemisë dhe mbajtjen e detyrës deri në mbarimin e pandemisë, duke menaxhuar vetë si një qeveri në detyrë, por duke qenë i vetëm të gjitha partitë e tjera politike janë bërë bashkë dhe me sa duket do të bëhen bashkë edhe për të krijuar për të patur një emër, duke filluar nga sot dhe tashmë koalicionet kanë filluar. Isa Mustafa
është bërë bashkë me Ramush Haradinajn dhe me Fatmir Limajn, duke mbledhur deputetët e tyre, numrin duke bërë kalkulime. Pra jemi thjesht në një fazë... Në kohën që bëhen llogari. Qëndrimi i Vjosa Osmanit në gjithë proces, sepse kujtojmë që në zgjedhjet e tetorit në Kosovë, ajo që ra në sy ishte një vot për lider të rinj, siç ishte Albin Kurti, siç ishte një mbështetje shumë e madhe brenda partisë edhe për Vjosa Osmani, cilat, për te Albin Kurtit, i cili tashmë e kuptojnë pozicionin e tij, për Vjosa Osmanin. Vjosa Osmani ka bërë dje një status në Facebook ku i drejtohet Hashim Thachit dhe i thot që presidenti nuk mund të flasë në emër të saj. Pra, në qoftë se presidenti i Kosovës thot që pas këtij takimi neve po të bëjmë një llogari të thjesht kemi 91 deputet, Vjosa Osmani thot, mua mos më llogarit, të lutem mos fol në emrin tim. Pra, mos i merr të mirëqen faktin që në qoftë se liderët e këtyre partive politike janë pro këtij vendimi, kështu duhet jenë edhe të gjithë deputetët që janë pjesë e këtyre, ose të paktën nuk ishte kjo forma e duhur sipas saj për të bërë një llogari të tillë që mbi 90 deputet janë pro këtij takimi që mbajtëm ne, duke përjashtuar vetëm lëvizjen vetëvendosje nga 120 deputet që ka Kuvendi i Kosovës. Është një kalkulim i thjeshtë sipas saj, ku duhet të dëgjohet zëri të gjithëve dhe do mendojmë që Vjosa Osmani, kryetarja aktuale e Kuvendit të Kosovës, nuk votoi për mocionin e mosbesimit për shkarkimin e qeverisë Albin Kurtit. Cili është hapi i radhës që pritet në Kosovë në skenën politike? Hapi i radhës është duke filluar nga sot Lidhja Demokratike e Kosovës, Isa Mustafa do të mbledh kryesinë për të caktuar emrin e kandidatit për kryeministër të kësaj qeverie e cila do të pritet të pasojë Albin Kurtin, duke mbledhur votat dhe duke caktuar një emër i cili nuk ka faktikisht asnjë një emër publik, por nga ana tjetër nuk përjashtohet edhe të jetë edhe vetë Isa Mustafa. Pra, deri tani nuk është përjashtuar si opsion. Ndërkohë priten të ketë takime të tjera, ndërkohë pritet edhe dërgimi në gjykatën kushtetuese nga ana e lëvizjes vetëvendosje. Ja, kuptoj mirë, priten me shumë interes zhvillimet politike në Kosovë, nëse ndalemi pas në situatën e pandemisë në gjithë botën, ka filluar tashmë, jemi në fund të prillit, ka filluar tashmë lehtësimi i masave si paraqitet situata, ku çdo ditë raportimet vijnë për ulje të numrit të prekurve, ulje të numrit të viktimave. Ky trend ulës si në numrin e rasteve të reja të infektuarve, qofte edhe të viktimave të COVID-19, ka bërë që qeveritë e vendeve në rajon dhe jo vetëm të mendojnë për daljen nga kjo situatë dhe për forcimin e ekonomisë. Pasi duhet të gjitha qeveritë po mundohen të gjejnë të mesme në artë midis mbajtjes në kontroll të situatës, si një nevojë shëndetësore dhe nga ana tjetër lehtësimin e masave për të mos dëmtuar në rast të parë ekonominë dhe më pas edhe fushat e tjera, qoftë edhe liridaljen në kushte normale të qytetarëve. Kemi një ulje të rasteve, pavarësisht se në Serbi, për shembull, është vendi me numrin më të lartë të infektuarve dhe të viktimave, sërish qeveria po kërkon një lehtësim masash, duke patur parasysh që deri më tani kishim një shtrëngim shumë të ashpër të masave në Serbi dhe në Maqedoninë e Veriut, të paktën në gjatë fundjavës. Në Maqedoninë e Veriut do të vendose duke filluar nga sot me detyrim maskat mbrojtëse në vendet publike, në banka, në dyqane apo në vende të tjera ku ka shërbim të qytetarëve. Në Kosovë nuk ka ende një lehtësim të masave, pasi madje bëhet thirrje të vazhdueshme për vazhdimin e këtyre masave dhe për qëndrimin në shtëpi. Kosova regjistron 18 viktima deri në këto momente dhe ka një numër të konsiderueshëm të infektuarish, pra nuk ka ende një lehtësim masash, edhe Malizi, një vend që ka një situatë shumë në kontroll dhe shumë stabil, shumë të qëndrueshëm, nuk ka për momentin lehtësim masash, ka zgjedhur që të mbahet akoma në kontroll deri në një moment deri në moment tjetër ku mund, por vjetre Greqia, e cila pritet të ketë një lehtësim të madh masash dhe një hapje të ekonomisë, pritet që ditën e hënë kryeministri të dalë përpara qytetarëve dhe
të vendosë ndoshta që nga data 4 maj një lirim shumë të madh të masave dhe një fokusim shumë të madh në industrinë e turizmit, në industrinë më të zhvilluar të Greqisë, duke marrë masa dhe sipas Ministrit të Turizmit, ndoshta ky sezon do të zgjas deri nga vjeshta, deri nga tetori, nga nëntori, meqense mund të jetë e vështirë fillimi normalisht si gjithë vitet e tjera qendër qershor, pra mund të kemi një shtirje. Mirë, shpresoj që t'ju mbaj koha, se ata mund të duan ta shtyjnë sezonin deri në dhjetor, po është jashtë pati diell. Po, sigurisht që duhet të jenë edhe kushtet atmosferike të tilla, por në këto momente të gjithë njerëzit në botë po kërkojnë që të hapen kufit, të dalin qoftë nga shtëpitë dhe nga qytetet e tjera, dhe ndoshta moti nuk do të jetë në plan të parë, pasi njerëzit do duan të dalin dhe të pushojnë, apo thjesht ideja që kam dalë nga ky izolimi dhe nga ky shtetërrethimi i madh që kanë bërë vendet më të mëdha të botës. Jo, kjo pritet me interes shumë të madh për të parë, nëse ti do të bësh një rrugë jashtë, duhet të qëndrosh 14 ditë në karantinë, si duhet funksionon? Kjo është një funksionim, kjo është akoma nuk është e qartë se si do të ndodh, por pavarësisht Ministri i Turizmit të paktën në Greqi po mendon bashkë me liderët e tjerë të Bashkimit Evropian, me homologët e tij, apo qoftë edhe kryeministrat e këtyre vendeve, për të krijuar një pasaport shëndeti, pra për të patur një filtr shëndetësor për ata që do të udhëtojnë, ndërkohë që është shumë e vështirë për tu aplikuar, pasi një pjesë shumë e vogël e popullsisë botërore e turistëve mund ta kenë një certifikat të tillë, apo mund të kenë rezultuar pozitiv me Covid dhe mund të vijojnë të lirë. Por të shkosh për pushime ai që s'e ka kaluar Covidin duhet presi të kalojë Covidin për të marrë një certifikat. Është diçka shumë e paqartë, pavarësisht se është kërkuar nga Greqia, plus që kjo pjesa pastaj të kalosh 2 javë në karantinë para se të ikësh me pushime është absurde. Mirë, ishte shumë kënaqësi edhe 2 javë pasi të kalosh me pushime, shkojmë pushime 2 muaj, domethënë. Ishte shumë kënaqësi që ishte këtu mëngjes me mua në 7:05. Priten me interes shumë të madh mënyra se si do të reagojnë vendet të ndryshme të botës, sidomos edhe vendet e rajonit për sa i përket lidhjes direkte që kemi me ne, edhe për sa i përket çështjes së turizmit, është një nga sektorët më të prekur, por edhe me interes masë si do të jetë qasja e politikës.